Me drejtohen në sportet në bashkinë Shkodër Alban në Ziri. Një ceremoni interesante në vlerësim të figurave të atletike shkodranës. Sinqerisht është diçka e bukur, jam shumë i emocionuar sepse për herë të parë zhvillohet aktivitet i tillë nga bashkia Shkodër, që besoj do të jetë i përvitshëm nderi i figurave, kur pat me fati që dy nga më të atletik shqiptare, Gzim me Vilan Tufi, ju shikoj vetë pjesëmarrën, jashtëzakonisht e madhe. Besoj që është në mirën e sportit që të gjitha njerëzit që kanë dhënë çdo gjë për atletikën shqiptare, sepse atletika shqiptare si çdo lloj sporti ka filluar në Shkodër dhe këtu do të mbarojmë. Ne kemi bërë të detyrën, sepse këto njerëz e meritojnë jo çdo gjë, më shumë se kaq. Dhe shpresoj që vitet e tjera bëhet aktiviteti shumë më i madh për ndër figurat e tjera dhe plus që bashkia Shkodër në agjendën e vetë ka të përvitshëm një kupë tillë. Po ashtu si do të rikthehet edhe herë kupa e Agim Tafilin Shkodër, sepse ky qytet e ka marrë emrin nga ta njerëz të mëdhej, si ka thënë çdo gjë për sportin në Shkodër. Unë ju falenderoj ju sinqerisht sepse jeni gjithmonë të gatshëm të pasqyroni sportin edhe në një kohë fushatit, por sinqerisht ju falenderoj gjithve, gjithë seksioneve në Shkodër, sepse Shkodra ka nevojë për këto njerëz të kujtohen, sepse në jetë mirënjohja është gjaja më e mirë, respekti është kryesori në jetë. Ju falenderoj gjithëve ju.